Bashkia Vlorë në Mosgabon. Që ka një interes mjaft të lartë për shkak se është bastioni majt, e para, e dyta njihen edhe të gjitha debatet publike dhe jo vetëm të zotit Rama me Dritan Lelin. Me Dritan Lelin, be kanë përjashtuar ata, e kanë përjashtuar vetë ai, një bën pjesë më në Partinë Socialiste. Pak më herët të theksova se do të ishte një bashki që do të flisnim pak më tepër sa i takon deputetit Vilma Bello. Çfarë përfaqëson? Po, Vilma Bello ka qenë dikur deputete e Partisë Socialiste, sot është zëvendës ministre e mjedisit dhe turizmit, është një kandidate potenciale e Partisë Socialiste për të kandiduar në Vlorë. Duhet thënë se ka patur një interes të lartë qarku i Vlorës nga ana e deputetëve të cilët ushtrojnë detyrën e ligjvënësit në këtë qark, por kryeministri Rama donin të ishin ata kandidat për bashkinë e Vlorës. Po, por kryeministri Rama në mbledhjen e parë që ka zhvilluar me grupin parlamentar për vitin 2023, nëse mund të shprehemi kështu, ka mbyllur derën, duke thënë se asnjë prej deputetëve që është në qarkun e Vlorës nuk do të mund të kandidojë për kryetar të bashkisë. Por kryeministri Rama është i surprizave dhe nuk përjashtohet që të kemi surpriza edhe në Vlorë, megjithse deri në këtë moment një nga kandidatët potencial është zonja Vilma Bello. Kthehemi pak edhe te qarku i Vlorës sërish te bashkia për shkak sepse kishim përballë edhe kandidatin e Partisë Demokratike që nuk e përmendëm. Hysni Sharra, po. Hysni Sharra do të jetë nëse zonja Vilma Bello do të jetë kandidatja e Partisë Socialiste. E qartë.